Mirë se erdhët në këtë video, tek e cila do të kemi afirmime për të dashur veten. Të gjithë sfidat me të cilat ne përballemi është sepse ne nuk e duam veten mjaftueshëm. Dhe prandaj, çdo gjë na shfaqet në jetë në formën e tillë, me ndjenja të tilla, sepse ne ndihemi të tillë për veten tonë. Çdo energji dhe çdo njeri i cili shfaqet në jetën tonë është vetëm pasqyra ose vibracioni e asaj që ne jemi për veten tonë. Prandaj unë dua që këtë lutje ta bëni çdo ditë dhe gjithmonë kur ju ta shikoni veten se keni sfida me energjitë negative, me mendimet negative. Sepse është diçka në ndjenjën tuaj që e tërheq. Prandaj dëgjojani këtë audio vazhdimisht. Sepse jam e sigurt, shumë e sigurt se do t'ju ndihmoj. Do t'ju ndihmoj pafund, sepse ne duhet t'i kërkojmë falje vetes tonë. Ne duhet ta duam veten tonë. Dhe me këtë lloj të lutjes ne përfundimisht do të arrijmë ta bëjmë atë. Dëgjojeni shumë shpesh sepse do të ndriçoheni nga brenda dhe kur të ndriçoheni nga brenda, atëherë do filloni të tërhiqni njerëz pozitiv, energji pozitive, energji të larta, të suksesit, të dashurisë dhe të mrekullive që të ndodhin në jetën tuaj. E dashura veta, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më falë. Faleminderit,
unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit,
Unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua, e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminderit. Unë të dua. E dashura vete,
të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. E dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. Dëgjoni këto afirmime, që të cilat janë 108 afirmime, sepse në këtë formë ju me të vërtet përuleni para vetes. Gjithmonë kur ju thoni e dashura vete, të kërkoj ndjes, të lutem më fal. Faleminderit, unë të dua. Ti përulesh para vetes tënde, përulesh para madhështisë së Zotit. Përulesh para madhështisë së Zotit, edhe nëse e bën këtë aq shumë herë, me të vërtet do ndjesh një ndriçim të madh brenda vetes. Unë ju dua, duajeni veten, falni veten, kërkoni ndjes vetes suaj, thoni faleminder vetes suaj dhe thoni se të dua vetja ime. Okay? Nëse jeni për herë të parë në këtë kanal, ju lutem bëni subscribe, komentoni dhe ndajeni me njerëzit të tjerë. Dhe kështu, na ndihmoni neve që ne vazhdimisht të bëjmë video të tilla, të cilat ju ndihmojnë juve jashtëzakonisht shumë. Nga dashuria e madhe e zemrës sime, e bëj këtë për ju.